Ju soj si ju dje, ne jemi sot, armëri e dridu plot. Kemi ëndra shumë, sfidat vinë si lumë, po në jetën e duam shumë. Jemi ne ata, dhe ti je si na, duam që ndryshimi të ketë vullën tonë. Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë. Jemi vetë, ne ndritur armëria jonë. Dëgjohet zëri jonë, asnjë herë s'është vonë. E sigur që kjo është? Po, vetë se si në mrenda. Bo na upe rrugën dyarë me dilemat e tuja, jo andena, jo këndi. Ani dhe ani, sa në su bojmë, su më do rrugë Prishtinës. Hajde ta shi në mrenda dhe mësum, hajde mbra pa në klasë teme. Vazhdojnë të shpejt vi. Hej, që në dirën? Që në dirën tash? Hej! Alo? Aha? Po, po që para shkollës e? Qa hon? Qa hati ti? I që me punë që të të poshtë në ardi farë. Po. Falë veç pak se kam një farë. Po? Që po të rrasë? Ej! Tja nuk po gjenë vend tjetër ku me vizatu vishë në kërë tema? Vizatu e ku du. I jo në kërë temë. Fshie. Jo, nuk jom të e fshi. Se fshi. Ka për fshi. Jo, s'pe fshi. Ka për mbërë fshi. Ka për fshi e që ki bo këtë mund. Ka për fshi. Jo, këtu jo. Jo se i duhet mamit. Këmë të akollë, krejt. Po të që? Të shio, ma. Hajvan. Që në dirën tash? E, njerëz! Njerëz! Ashtë taj kush! Veroni, lëdhma qëta. Re, që ka me bo? Lëdhma qëta. Shë ku më shu të eksena. Shalla nuk të ashti me përvua këtin e dytë. Dhe blerina s'pove i kasët.
Edhe bash skena me to po biko. Po, ma mirë u konë me hek krejt atë skenë. Ku është Romeo? Ashtë këtu Romeo? Jore, fre. Ku është Romeo? Ashtë këtu Romeo? Emri ti është Romeo dhe është montag i biri vetëm, jarmiku tënë më të madhë. Hajde një zonëca! Hajde një që 2 minuta ka fillu orë! Hajde, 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 hajde! Ashtu shkojmë ushtrimet e nxemjes në fillim. Shkojmë qetë, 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 merë një pozitat rrethin, rrethin, krijone, rrethin, ashtu, ashtu, shkojmë! 1, 2, 3, 4! Qka është ajo gush? Pse, pse po përzihesh aty? 1, 2, 3, 4, shumë letë, ashtu, ashtu, shkojmë, shkojmë. Vazhdoni, bukur. Mirë mëngjesi njërës. Ku je shpirt? Ajde një qoka tre, kom bo kontrolat me një studio për kongë dhe për klip. Urime shpirt. A do një marë pjesë në klip që atë mbrapa jo kap kamera? Kush vre me marë pjesë në klip? Ju dhe klasa, edhe ti. Këtë që apo të dogu të vetja, ty nga me të marë pjesë në klip. Këngëtare me perspektiv. E na që e na? Ju, ti thjesht në zanës e muzikës. Op, kur ekip bobe me pushtet letë bosh, këngëtare me perspektiv. Ani dhe rene, thasht ju bëjnë deri u qesë në televizor, buni të famshëm shmin tam. Jo, bobe, muj ty me të ratu bole, po. Për neve tjerë me mustani. Qfar baliza. E të bëm shelje. Dhe më gjelë. Mirë më gjesi, në zasat më të bukur në botë. Ja u prezentoj një dalë shumë special sot Arti për juve. Arti vjen prej shkollës mesme të pesë muzikës dhe do tjetë pesot glasë me juve. O, do së mjone. E byllë, zani zume tani, o kry. Ullu Arti, jesë sëmë. Ullu, urna. Hajde të pësojmë diçka se kena me 2 minuta, që këmë bëjtë të profa. Urna, këmë bu kontratë me një studio për kong edhe për klip. O, që amë gëzone. O, këtë më nxezë kësi gëzimi, bravo, shumë mirë. Po, banë njerë, më pas taj ta urojmë kësime. Okej? Shkojmë me pak nxemje se keramet këtë mrapa, më pas taj i vazhdojmë me esurin e mësimit. Kush je te? Leoni. Kush je te se? Blerina. Blerina aktrimi tja? Fëm vjen mirë si ju njëftum. O, qenë ma diren që farë njëftum, ja e ka e shë që ku me ngujut. Jo, s'pas ke me e ngujut, pët pas ka ngujut i kështi. Ani ve qenë e dojnë njëherë? Se me ka që ngët, apo në ma që i diren t'lut, na thuj. O, qenë ma diren, o balë që. Balë? Ani rëqë atë, pra shkovanë. O, jo qenë ma Ja, ja, i ka. O, pash zotin qelma. E qka fitojën? O, ble, qka dush. A ma hek blokën e nësta? Për një të njeve që ta heke. Edhe ma bëm follow dhe krejt foto të like me bën. O, bo. Leoni, shpëtim të alet. Largo, baja, shpëtim të alet që në vetësit fanë. Ai që plagën në trup s'kanë djerë, me plagë dhe tjerëve njësë të talët, pa dali që dritë të fekse nga dritare. Aja është Lindja, Djeli, Zhuljeta, o Djeli shkrep dhe hën vinite, se atë e ka verdur Dilia, që ti bia e saj je më e bukura. Stop, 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 një minë s'ken. Ku Zhuljet me ka zvonesë? Më falë profë, më gujuva në banja. Kush nga ju në zonë që atë dashtu në e ka mbyllë derën
zërnjushës. Prapë ngujove në banjo, a? Prapë njëjtë në rëngë, po do me nashita. Po prof, edhe Verona a din që kesh në banjo edhe aty dykush me kam shelë derën. Jo, une nuk... Mu marrë me aktrim. E dashtun nuk do të thotë mu mësu me rejtë mirë. E kundër të aksajnaj. Mu marrë me aktrim do të thotë mi respektu të tjertë. Me respektu vetë vetën profesionin tonë. Prandaj, të lutë profa që me nëshu skenën. Më falë prof, nuk dollë ma. Dikush aty ma kam shelë derën e banjës. Roli kryesor vënohet. Të lutëm zhëlljet në shëje skenën. Na vjen keq, po nuk jep mo pjesë e shfaqjes. Verona. Po, prof. A e din tekstin e Julietës? Po, profesor. Hajde, përgatito. Vazhdoj me shfaqjen. Dikush? Doni? Leone? Tjetër? Jo, prof, nuk më ngan kush është tjetër. A ka vullnetar për sot? Hajde... Tamam ko? Se u vënove? Po, prof, kesh në banjë, pështu a një qik ishme i në gujut. Shpëtimtari, ti pështove? Pude? Shumë romantiki. Deshu. Deshu, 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 deshu. Ajde rusin Titanic shtriju. E, manë, Shavone. E, që shqe? Njëri e pa që sosilë profa me ty. A të më të ndrejtë. Ej, edhe ty qitja? A, njëri, që po thu të bojnë, dhamë. Nuk i bjen menë mu me në kutë s'kanë. Qështë dush? Nuk e merë vesh, kush ka e ka ardhë, asë pëse asë qishë. Vec të shisht njësrit si atë tjetërin që thëke, jo mbani, jo mërzu! E pëse për dëni me u vërmu këtë sen? S'ti ndasht. Vec një që ne kitë kushton. Me na, kësajde jemi. Hajtë e pjatë e! Po të flinja jote, zë shkë halivi me e përna. E da provë, në e filma? Jo, film po është audicion për një reklam. Nice, për doga për këtë manikenin. Jo, vish për këtë manikenin, po është atë për tyje, për këtë lasën. Edhe mi thonë me i në audicion. Si se dhjetë të regjizorë të shkep diçka, në është atë të merë ty, kishet në fakë. E provë fotografa për libet? Qëre fotograf, ka përmële mëso, ka përmële kryjë dëtyrat njerë, i denë për film se ki pru, seminarën se ki bo alo, a si ja ki njëzë besa.
A do të provë se e bëj, po jam të punu për ekspozitën e fotografisë. A di që e të punu, po no, produksioni është lënd obligative. Ani, ja ullon, hajde me muqë aty nga të. A do të mësën për jetë, të mësën për karjera, të mësën... Mësoni. Një foto se bëmë, profe. Hej, Art. Hej. Fiona e ka ditë lidhje, ndoshtë me ta jap një ftesë. Parti, a? Po. Së di amaj me orë, dhe. Alja, po shkojnë. A vjen Era? Era? Kjo muzikë, sa? Jo, jo, se di, se kem shumë që. Shumë, që s'vjen Era, s'vi mas na. Bënën e me orë dhe ta, që dënë e me orë dhe na. Ma dhe në amëren, jam bëhe fanë shmë alja pa e qitë klipin. E kam ditinjen, do ashtë ta me të thirë. E jo, nuk në bërë ditinjen veç festivalje kësi sana. Jo, është në partë, do ashtë ti me të tu. Okej, partë të bënë veç. Besoj s'ka nevoj për dhërat asë për najpje për shpizë qëka. Jo, s'ka nevoj për dhërat asë pje. Që të dyja të më bëllqenë shumë? Dyja të lyra ku jam prejtë njëti këniri, mu mas shumë më bëllqenë që kjo. Po që kjo ka shumë e forë. Kjo ka lëshan tash. Kjo është Arti, ka Arti rinë klas. Arti? I ka i tjeti? I pejes. I pejes. Mësë shqit belaci. Kjo është me mu. Janë, le e brej njërin mësë ngoc. Jo, po ka banë. Nëse veç shkon me na i sëmë për to, ma mirë këtheu prapë në pej. Shkët shni në klas veç. Për gjirën e për o barë gjeje tjetër kanë. Shpjet, mësë më shtim e rejtë që si të lëtë. Ej, shoki, a i gare bona, shumë djallin një. Erez, i rratha që vjen pate. Boa, bala, përshkojmë edhe na. Shkojmë. Hej, falinderit. Jam fëmijë të mirë, kemi kalu shumë mirë me ta. Shprecaj. Në fillim pak profesorirë dërisa shoqënoheni me ta, se janë shumë fëmijë të gjushëm. Po, besoj, edhe Lënda është shumë atraktive, ka kuriozitetet ndryshme. Po, besoj edhe kjo është gjën interesim më të madh. Gjithsesi. Atëherë, edhe një herë, vjen shumë mirë që jeni me sin tonë. Faleminderit juve për mikpritjen, për gjithçka. Klasa është numër 13, është në fund të korridorit. Po. Unë po mendoj nuk ka nevojë më armë ju për cilë, jo, se jo, fëmija jo. Janë të njoftuar. Shumë mirë, jo, s'ka nevojë. Faleminderit edhe një herë shumë, e miru pashim. Shumë mirë, kalosh shumë mirë. O, profe! Vizita! O, profe! Mirdita? Unë jëmë Hana, jëmë profesoresha e reje historisë artit. Prej sot kemi më mbajtë këtë lanë bashkë. A mu gjë me mojnë edhe na i sënë tjetër e profe? Unë e di që nuk jeni kredë në këtë klasë, pra ndaj u kësha lutë ata që sëmë kësaj klasë dalin me njerë jashtë. Mu filloj me më pëlqërisë të ria prej sotit, a mu i me najtë? Jo, nuk mu nëshme najtë, lutëm dili jashti edhe ju tjerë që nuk jeni. Mësë më detyroni me au si remrat, ju lutë në alirojë një klasën. Falim diri. Ditën e mirë. Mirë. Unë e kom rishi kupla në programin edhe njëherë dhe jo me njoftu me qka keni punu me profesorin e ma hershëm. Kemi mund dërlidh prej aty. Profa, je martume. Kjo nuk ka që ka i duhet procesit mësimor, kështu që vazhdojmë tutje. Po nështë ka i duhet procesit në basë mësimor. Atër, artista 3,
Për me qenë artistat mirëfillt, për një botë të bukur, na duhet shumë dashuri edhe shumë pasion për punën që e bojmë. Sot kisha dashur të fillu me renesancën, duke vazhdu me barokun, tutje. Uaj, çfarë. A ma telefonin? I kujt është kjo telefon? Qunë kom? Po. E ki bo fet me moshatare tua ta shvish me profesoreshat kam e ty mu mara? E kom bo... Qka ki bo? Qka? Hajde, fojl! Qa ku jam? Hajde, shprehu. Apo do me dalj me mu? Hm? A mos pëtë numrin ta? Do në më thirë mas mësimit, ku pëtë më qu? Fajt, ku? Ndark me qira, mos pëtë në? Fajt! A pëtë të shë, ha? Zvjen more rrugaq, qiftin tënë, as me përja shtu nuk ja vlenë. Vjen këtu i ki bodi të reshok, kishe po bëj... Yes! Rrugaq, mos të shama! Më falni. Kë nuk e shembulli më i mirë. Vazhdoj. Zemër mu po m'vjen shumë keq. Unë kur njetë nuk isha dasht me ta marrë rolin. Asë nuk deshta me pranu atë rol, po u tuta që po më përjashtën edhe mu profim. Veç po du me ditë kush më kam shilë derën edhe pse? Po, garant këta djemë të menu me bëjë gare. Te i vile se qelëshe telefonin. Po zamër, nuk e kom di, jem kanë të u bo gati për provë. Që jam i thonë shpetash, që me lorën krejtë shkollën. Mirë dita! Që shjeni? Mirë. A jeni gati? Po. Në resht, krejtë, hajde shkojme në zemja. Një. Dë. Ma gjallë. Dhe... Katërn... Pes... Tja këmë shëllë dherën. Qa është? Qka e të full palidhje, bre? Jem të full qka është? Tja këmë shëllë dherën. Mësë full palidhje. Pse e bune? Me e morë rolin, a? Po, shurë që të ngushte, kam të shpomenet me shku në dërmen tja. Pse e dhe fundit të improvë? Ku ke tjetër? Vesë të jam shëllë dherën. Pse nuk ja qëllë i telefonin? Pse e pranove rolin? Dheron? A po të pëngojë në të rinje? Ka të që po të pëngojë? Jo, prof, kur gja. Hajde, shkojmë, plo. Hajde. Tjetërën. Hajde, bol. A keni mbajt me ndë valzimin? Shkënjim pozicione, pra. Ma ofërn. Hajde, një, dë, një, dë. Mësë falë, mësë të rega kërkujt. Pse? Të lutem, qka të dush ki? Qka të dush? Qka të dush? Po menaj. Please. Ira? Ira, moj? Qa ka ndodh, Ira? Qa ka ndodh, moj? Së të zi? Dështoj klipi, s'ka më kong. Babin ja ka në rësu policia. Babin? Policia pëse? Korupcion e që së sene, s'ka më kësi tendera, firma, palidhje, u kry. Thank you.
Firta erdha? Erdha. A e lodh? Jo. A do në më hangër, shpirt? A do në më hangër, në frigorifere ki gati, shpirt? Kom hangër. Anu, unë po dalë pak. Pse po më kalëzën? Oh! A vizatove nëjë sena, ta deshti hitë sada, jo, a? Qa po, qa o ka lypë këtu? Qyshja është të lypë këtu, po është da me vizitu dashën, më qyshja më të lypë? Shpirt lutam, më së sjellë kështu me profesorin tonë. Nuk jam unë në shkollë këtu, as kur gjë nuk e kam, edhe nuk ka qalypi këtu. Po, shpirt, unë e kam, lutna ti dush me kuptu. Ska lidhje, më së merë me taj. Dil jashtë. Shpirt lutam. Qysh? Që të so, më së sjellë kështu. A nuk e gjithë dhe na e kënë tjetër për bashkit muta? Shpirt, lutna së gjithë, fjallë pak. Dil jashtë! Unë jam me zoja e kësaj shpije dhe unë e vendosi kur shrenë dhe kur shdelë për i kësaj shpije. Lije, mos e botë madhe se fëmijë është ka lidhje. Jo, mutim unë nuk vendosë, arri ja dalën këtë shpi. Shpirt, këtheu këtu. Doni? Jo, e, veç vazhdo ti. Vjerë fraj e ranë shpi. Ndrëm i profesorat një ka një. Ishë më stanin, veç vazhdo. Doni, mos folë kështu me mu. Doni, këtheu për të thamë. Hajde, shanë që të sot, pak. O mi dhe fëmijë është hajde që mos e merë nga zemës, ja. Që të so, kaj se këthejë. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Ska alkohol, ska cigare. Djemë mirë se erdhët. Cigare, alkohol, jo, a? Okej? A kuptum? Malim berit. Okej, babë, e kuptum. Ska tash.
Droga? Më falë nuk të posh. Nuk më pe? Droga? Ska rëndësi jam pe, asë më pe, kap gjoje, ku e zhvita ata më? Kap gjoje dhe me njerës më piktuit sa së këmë qutë lidhë. A jetu ni? A jetu ni, kap gjoje? Qika jam shok drogirosh, ha? Bravo, bre. Shok i qikës, tam drogirosh. Nuk jam shok i qikës tonë, përshë më duke t'i pëlqaj. Po ti, edhe ma keqë, i pëlqen gjoje, mutin, ku e gjujte, edhe shduk mo, a jetu ni? Kap gjoje, më njerë. Zdi kura, bal. Bal? Kap gjoje, po të tonë. E po la dupi që të koke. La dup? Shërshë, pa të tamë. Ish më syrë sa s'ti ku më thëdham, ta jetu më një. Kë babi e t'kret lopa, i kënë gjahit. Ika tje! Si shokve, ha? Drogirosha. Në bërtemi.
Mirëmëngjes. Dëgjohet zëri jon, asnjëherë s'është von. Jemi vetë, ne ndritur armëria jon. Dëgjohet zëri jon, asnjëherë s'është von. Jemi vetë, ne ndritur armëria jon. Ha, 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 ha